Pleaj maksimale tek animal. Që në këtë mbrëmje luajë gjithashtu edhe polonisë dhe çekisë në orën 20:35 do të jetë live. Sa do dalin veshja? Super sport. 2-1 për Shqipërinë. Fitojmë. Do fitojmë. Normal. Si më është kjo fitore? Si the? Sa rëndësishme është kjo fitore? Është shumë e rëndësishme dhe besoj se rezultati është 2-1 për Shqipërinë. Shqipëria nuk ka qenë ndonjëherë në këto rezultate. Është merite e trajnerit, e mënyrës se si janë stërvitur e lojtarëve, e pasur dhe trajnera shumë të mirë sigurisht, por çfarë është ndryshe në këtë kontare? Të gjithë lojtarët lozin bashkë njëri me tjetrin, lozin si skuadër edhe trajneri normale që bën rëndësinë e tij. Do të shënoj gol atë. A besoj se të dyja të shënoj Çikalleshi. Patjetër, sa do dalin ndeshja sot? 3-0 për ekipin tonë, jemi mbledhur në sheshin Skënderbej për të mbështetur. Kush do t'i bëj golat? Kush do t'i bëj? Po Aslani dhe Bajrami. Mendoj, pasi është ndeshja e lehtë me Moldavin, duke parë që... Sa rëndësishme? Po, na kualifikon direkt për Euro 2024 që luhet në Berlin dhe është një hap pozitiv për botrorin 2026. Dhe duhet vazhdojmë në këtë ritëm, duke parë që të në kemi ndeshjet me Ishët Faroe dhe do jetë një formalitet. Gjithashtu. Zonat rrezikshme nga kundërshtari. Djem të tjerë të cilët janë maskuar fare me flamurin. Përshëndetje. E shoqi e live në TikTok. Sa do dalë ndeshja? 0-1. 0-1 për Shqipërinë. Kush do ta bëj golin? Nuk e di. Jim Shiti. Itaj. Përshëndetje. Për Vera Madanin në një. Djem të refuzon të flasë pak të ndrojtur, me gjatë të do tentojmë sigurisht. Sa do dalë? Sa do dalim? Do fitojmë. Se di. Kush do ta bëj golin? Se kam iden. Si ka që do fitojmë? Pisaj. Përshëndetje, sa do dalim sot? Nëse do fitoj, 2-0. Sa rëndësishme është fitorja? Edhe barazimi na jep mundi, por... Është shumë e rëndësishme fitorja sot. Se është edhe ndeshja fundit, nuk e di. Kush mendon se do t'i bëj golat? Deprim jashtë duke ja sjell Hasanin e Dim Bajramit. Hasani. Hasani, ai dëshimin e dukur, heroi kontar. Duke qenë luajmë me 5-4. Si mendon se kemi parë rezultate një performancë shkëlqyer të kontarës, sidomos në kohën e fundit. Merite e trajnerit në mënyrë të shërbimit të lojtarëve. Edhe trajnerit komplet, edhe futbollistët janë. Se ti, e kanë gjithë meritën e kanë. Gjimë shi ti. Ortenza, nuk e di, a do kesh mundësi të pyesësh dikë, nëse besojnë edhe shpresojnë që Shqipëria të shkojë në finalen e Euro 2024. Po, pa diskutim, fitoria është ajo që çfarë shpresojmë ne sot, edhe parasimin na vjen në ndihmë, por në fakt momentin që kemi një fitore është një emocion akoma. Sa do dalim sot? 1-0.